Mirë, jemi rikthyer drejt për së drejti, do të kem në Skype gazetarin dhe analistin Mentor Kikia për një analist të zhvillime politike në vënd, por duke u nisur nga zhvillimi i ditës sot, më që është mjaft i rëndësishëm, zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pyetja e parë do të jetë pikërisht për zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara, por do të ndalemi më gjerësisht edhe tek politika jon e ditës për deklaratat e kryeministit Rama që ka sjellë një reagim të ashpër nga Atina Zyrtare, por edhe për vendimin e fundit të opozitës për të rikthyer në komisionet parlamentare pas bojkotit disa javor. Kikia, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Duke u nisur se jemi sot në ditën e rëndësishme në fakt, jo vetëm për qytetarët amerikan, në gjykimin tuaj, pavarësisht kush fiton, do të ketë një ndryshim për shembull në politikën e jashtme amerikane karşı Kosovës dhe Shqipërisë? Shikoj, në përgjithësi, politika e jashtme amerikane nuk është diktuar ngushtësisht nga kush ka drejtuar shtrinë e bardhë në raport me alianca strategjike apo në raport me qasje të caktuara rajonale siç është Shqipëria apo Kosova. Pasi politika jashtë amerikane përgjithsisht është afatgjatë, është e qëndrueshme, dhe kjo është dëshmuar më shumë se sa me një apo disa presidenca. Raporti apo marrëdhëniet e Washingtonit me Shqipërinë kanë qenë konstante pavarësisht të luhatjeve apo ulëngritjeve nga presidenca të ndryshme si në Shqipëri ashtu dhe në Shtetet e Bashkuara. Por ka qenë një politik vazhdimësis në raport me Shqipërinë. Flasja me Kosovën ka qenë absolutisht e njëjta. Mjafton të kujtojmë që luftën në Kosovë e bëri presidenca e Clintonit. Mëtej ishte Bushi ai që sankcionoi apo vullosi pavarësinë e Kosovës dhe hapa të tjerë të njohjes apo të integritetit të shtetit më të ri. Kështu që nuk besoj që do ketë ndryshime që mund të lexohen në mënyrë fataliste si që kundur këtu përflitet, që jo presidenca e demokratëve është më pozitiviste në raport me Kosovën, apo Trumpi do tjetë më vështetës ndaj Serbisë e kështu me radhë. Janë ca investime të cilat janë bërë nga qeveria e Shteteve të Bashkuara dhe këto nuk varen shumë se kush e drejton shtëpinë e bardhë.